Ato që ua ka thënë shqiptarve ndërkombëtarve, tani ka për t'ua konfirmuar edhe serbëve. Andaj Shqiptarçi ka zgjedhur qendrën mediale në Çaglavisë së Graçanicës për ta shpalosur nismën e tij për themelimin e ushtrisë nëpërmjet ligjit. Tu presidenti i Kosovës ju thot gazetarëve dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile se Forca e Sigurisë së Kosovës do ta marrë këtë mandat, edhe pse publikisht SBA dhe NATO mbesin ende kundër këtij versioni. Kjo nuk është ide individuale personale, është domosdoshmëri për shtetin e Kosovës. Është vullneti 2 milion qytetarëve të Kosovës. Është vullneti i 110 deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Por tha që rikujtoj se janë deputetet serb ata që e kundërshtojnë bërjen e Kosovës me ushtri. Për këtë qëndrim, kryeshtetari kosovar gjithnia i ala fajin shtetit të Serbis për kryeministrin e të cilës, Aleksandar Vučić, pati një porosi. Ai mund të fitoj zgjedhjen në Serbi, por pronatin të Kosovës. Edhe zgjedhjen mund të fitoj, por ushtria Kosovës do të bëhet. Tha që këtu shpjegoj se një deputet nga lista serbe i ka thënë se me vështire kanë punën e ushtrisë, se sa pranimin e shpallës së pavarësisë. Por se nuk jep detaje se kush është ky deputet. Unë nuk dëshiroj të flas me emra, por është drejt për drejt i lidhur me autoritetet më të larta të shtetit të Serbisë, udhëheqjen e Serbisë. Në bashkëbisedimin që zgjati gati 2 orë, thaçi thirrje edhe një herë listën serbe të kthehet në punën e tyre në institucione. Na presin vendime të rëndësishme për të gjithë ne, jo vetëm këtu për FSK, por edhe vendime tjera strategjike për asociacionin dhe demarkacionin e të tjera. E gazetarët serbe pyetën presidentin kosovar kryesisht për të kaluarën. Këtu përmendën dhe trazirat e 2004-tës, nga të cilat të premten bëhen 13 vjetë. Ndihemi turpruar me ato veprime kushdo që ti ketë kryer. Sepse nuk është asë në traditën e shqiptarëve që të cenohen monumentet kulturo-historike. Për tha që nuk harroj të akuzoj shtetin serb për krimet e bëra gjatë luftës, për të cilat tha se shteti kosovar do të ngrisë padi. Pak ma vonë, por një gjë është e vërtetë. Shteti i Serbisë do të ballafaqohet me padinë e gjenocidit që Serbia, që shteti i Serbisë ka kryer në Kosovë në vitet 98-99. Nga Çaglavica, Hashim Thaçi shpjegoi se është njeriu që i priu procesit të themelimit të gjykatës speciale, nga e cila sipas tij Kosova s'ka asgjë për të fshehur. Ndërsa kërkoi lirimin e ish-kryeministrit Ramush Haradinaj, të cilin Franca po e mban në ndalim për shkak të një fletaresti të lëshuar nga Beogradi.